Урегистрирам на студија, ташма шкуа për мусафирин e родес, unë besoj që se cilin nga ju, po thuaj se një natë e kaloni në ndonjë klub, apo ndonjë ndajje me muzikë live. Pa mërësisht asoj cilin ju jeni tëftuar, besoj që muzika argëtu se mund të ze vendin më të rëndësishëm të kju. Kam tëftuar zotri Florenta Broshi, këngëtor, njërin ka fituesit në Voice of Albania. Do të diskutojmë në lidhje me fillimin e karierës e ti, po gjithsesi edhe aktivitetet e tia verore. Mirë se erdhe. Mirë se gjeta, faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit edhe për titullin zotri. Shumë për respektin e bëra. Faleminderit, faleminderit shumë. Unë respektoj mesazherët e ftuar, prandaj. Vetëm nisi mirë intervista, kështu që super është. Mirë shumë. Tregona çka je të po kuve të fundit. Po mundona me ik të nxehtit. Po e gjem fleskin. Ku po e gjej, shuqyr në banesë. Banesa më e mirë, kemi marrë, po, është kati parë. Kemi katin e parë, është kështu air conditioning natural, krejt natural, është fllad, shumë mirë. Po kemi edhe ujë çuditërisht, edhe super. 24 zero ujë. Po, qëtash të pikemi. Qenë ke të ndërtesat e reja, me siguri, që kam të rezervuarën, si për ndryshe. Hishë se di, nuk e di që ishë po funksionon, veç e di që jam shumë falenderus për këtë punë që kam ujë. Shpendin, falenderoj edhe të tjere. Mirë shumë. Na trego, Florent, aktivitetet muzikore, qysh po i zhvillon dhe ku po i zhvillon kove të fundit? Jena në këtë sezonën, se di sa po të përshtatën? Për mu, tash për tash, jem në pushim, si me thonë, disa ditorë, për shkak se kemi gati gjitha vikend. Unë ma shumë punoj vikendeve, po othojmë në për Kosovë, në për Macedoni, në për Shqipëri. Dë me thonë, këto tri vendet jenë ku mas shumë të unë jem aktiv, që ditërisht mas shumë të në Macedoni. Dë me thonë, Dibër, Tetovë, Shkupë. Këto tri vende më duket e procesojnë ose e pranojnë ma shumë muzikën që të vlerësojnë ma shumë. Ndoshta e vlerësojnë ma shumë ose investojnë ma shumë për me pas këtë lojë muzike. Qështash për momentin jemi në pauz, po jem të mundu me i rëthu pun për shkak se jemi në prak të realizimit të një këngë, e cila do të kurorzohet, si më thonë, edhe me klip, është punë shumë e madhe edhe kemi shumë bashkëpunëtore, po mundohemi. Po, është bashkëpunim, po kanë me qenë tre artistat përfshim, dhe më thonë, unë edhe dy tjerë, e po mundohemi me rrethëku krejt këto, me përmbledh, e ta shohim qysh po del, përshka kësë është pak vështirë me i bo. A ka filluar ndryshimi i kërkesës dhe ofertës në tregun tonë muzikor? Po, mas pari po flasë për ofertës, për vetës, për e nisi, përshka kësë unë kom fillu dikun në moshën 15 vjeqare me u marë me, të më thonë, aktivisht me muzikë live, e edhe nërma që i ka ndryshu komplet oferta, unë në fillim shka isha komplet falas, të ashti është ma ndryshe, por duhet me pagu, fatkitsisht, po përshka këse duhet me respektu artin që e siel artisti, jo mu si Florent, po muzikën që unë e siel, për këta unë e shot pakten që është e nevojshme pagesa. Nërsa saj për këtë kërkesës, për i publikut, ka ndryshu shumë për të mirë, për të mirë, kemi qiftet të reja kur cilët martohen, për mu po flasë, të më thonë, eksperienca jeme, të është i po ka qiftet të reja që po martohen edhe po lypin muzikë pak ma alternative, pak ma ndryshe. Muzika populore gjithmonë e ka vendin e vetë edhe është e pranushme, po lypin diçka pak ma ndryshe, diçka muzikë, ndoshta rock, matlet, thjesht një tingull ma ndryshe. Apo më varen nga mësafirët që kanë, apo edhe e kanë një faloj ororit të cilin mund t'ja përshtatim vetë vetës? Po, si me thonë, në kone fundit e kemi bo një lej, ka hynë mod, një lej metode qysh mi zhvillu dasmen, dhe me thonë shkën prej orës 9 ose 8, kur vijin mësafirë dhe në ora 12, ka muzikë populore, prej 12 dhe në fund hione edhe ka muzikë, dhe me thonë rock and roll, gjajve, aty këtu diçka për me valzu, thjesht kjo është ideja për me ndryshu. Besom që edhe mësafirë që jenë, qëfar do moshët jenë, po kanë nevoj për me, po ndijen mirë, edhe po kanë nevoj me ndru pakës thjeshta tingullin, se u bo pakës, po thomë u bo monetoni kjo punë e muzikës populore, pra po thomë, prej opinionit tamë. Gjësëse jemi mësuar kur shkojshem në pushime, në Ulqin dhe vendet e tjera, ku ka qenë gjësëse oferta me muzikë të lojë të ndryshme. Një gjëtë të tjilë për ofrujnë dhe qytetet tona, po thuaj se gjithë donatë. Sa për e prezent në këto klube që...
Mu më karo, gati, e kum pas fatin, se më thonë, prej se ja kum nisën, gati në çdo komunë të Kosovës me bo muzikë, edhe me taku çdo qytetar, kështu, nisë, çdo qytetar, po në ato lokali ku kum bo, kemi taku jashtëzakonisht shumë njerëz të pjesëve të ndryshme të popullatës. S'po di, ka Mitrovic ka shpesh muzikë. Kemi bo edhe aty, do më thonë, gati çdo vend ku ka muzikë live, që i përshtat natyrës tem, kam qenë aty. Kështu që ka gjë mirë, mu po mdoket që është sistemi. Po, njeme në këtë sezone ku me siguri edhe bashkëkadhetarëve tonë të shurëm të ju sillim pak më shumë atmosferë të cilën ata e kërkojnë. Mirë, na tërgo projektin e fundit të i aty, qysh po ecë, si e të përgatit tash me një tjetër? Po, diçka të rej, projektin të i aty ka dalë diçka shumë lezeqme dhe ka qenë përvoja ime parë me klip, dhe më thonë, kur kam qenë vetë artisti që e që më dalë para kamerës edhe ku më këndu, edhe ke kogjesi kleqme për mu, dhe i sa u ambientova me atë farloj realiteti, përshka këse u desh një menagju komplet që atë procesin, mi bo klipin, o dëshmi gjithë vendin, kameramanin, skenaristin e krejt ato... Qysh po dukësh? Qysh mu dukësh? Nesë, unë e kom shumë kalaj. Zinatore të tjera, shumë letë i së shumë i dukësh. Po, fëndi. Jo, unë e kom letë përshkak se fatkecish nuk i kushtoj shumë rëndësi veshën. Si me thonë, nuk është që bëj, ku me ditë sa, nuk hargjoj shumë kohë ose pare në dukjen të teme. E kom një stil që mundona me mbajt relativisht, edhe ju mdallë me një pame shumë thjesht. Ma shumë kom pas qef në gjyrat e klipit edhe përmbajtja e klipit me full, e jo pame e Florentit, se Florenti është, dhe më thonë, muzika është me rëndësi edhe pamja e klipit për muzë. Florenti si ftyrë, si person nuk është që është me rëndësi, të unët pak. Mirë, a kemi shumë shpejt që atë projektin që duke përgatitur? Nëse... Në këtë sezon të virës? Unë po e pres vetëm një konfirmim, jo shtator, pak ma heret, unë po pres vetëm edhe një konfirmim nëse thot po që ai personi atërë maksimumi me datën 20 gusht, unë e kom të kryme, duhet me pas të kryme me kongë dhe me klip, edhe mase ne kemi krit gjitha senet gati për me publiku, me lancu, me bo reklam, marketing. Po, mirë shumë. Nësot të kanë ndihmuar Voice of Albania në procesin tëndë në këtë lëmi të rejë dhe në karierë që këtë njësu me muzikë. Voice of Albania kanë ndihmuar jashtë zakonisht shumë përshkak se i ka hapë shumë dyrë, edhe ma ka japë si një loj validiteti ose një loj certifikimi ose certifikate që une di me kënu mirë ose jam kongëtare mirë në thojza. Dë më thonë, njerës të mund kanë njoht edhe para vojësit që shtashim marë me muzik live prej moshës 15 vjeqare me këndim edhe shumë ma heret, po thjeshtë e kom pas nevoj për një platform t'il ku me mri të veshë ose të sytë e publikut gjërë, përshkak se dikush zanjan në korqë nuk ka rritë kur me dëgju për Florent Abrashin Gjakovës. Kështu që ju desht një pjesmarje t'il për me mri gjitha to zemra dhe mendje ku do që janë, edhe që kanë pas mundësi me ndjekë, më kanë dimu shumë, jashtë zakone shumë. Keni farë loj obligimi të ashtë të mbash një fa mënyre këtë sukses që ke arritur? Po, është thik me dyteja, dhe është mirë që kom fitu, po në anën tjetër edhe është një loj presioni, një loj përgjithsie, si që tha, për me mbajt maspore edhe nivelin e këndimit, se tash nuk po mëj me kënu gjithë shka që kjo është e keqja populore, po duhet me mshu vi, edhe pse që aty është poja ma e madhe, s'kom që ka me bo. Halo, nuk e ke shëndruar në biznes të shiren që i ke për muzikën? Jo, fatkecësisht, halo është pasion, është dashuri e jashtë zakonshme, gjithmonë muzika është e para, mas ne i vinë të tjera. A ke një porosi për shikuesit tonë? Ku mund të gjenjë këtë ditë, sa që e pak në paus, po ndështë ta mas një jove du t'jesh aktiv sërish? Po mundohem me kësi... Po, të shtunën do t'jemi në Gërmi, është një loj kampusi, një loj... E kanë bo një organizim, një organizatë e quajtur Toka, me fëmi nga diasporat, moshës 15-19 vjetë, edhe i kanë thirë me ardhë aty, edhe unë e kome performu bashkë me grupin, edhe kemi me mundu me bo një loj... Me ju tregu kulturën e muzikës
të pop, jo popullore, po muzikës arktuese shqiptore të Kosovës o fjallë. E moj të i ligjërat, apo veç kime edhe, edhe pak ligjërat, se kom ju mësu 5 kongë, kom ju tregu tekstin e akordet e mënyra këndimit e krejt këto, po edhe kom e performu, po është në përgjithësi muzikë shqipe, edhe kemi me mundu me ju tregu që ka bojmë na, që ka është muzika e Kosovës, etë ju, etë ju. Kjo është organizimi më i ofërt, ma vonë ka edhe tjera. Ta komi një pramë që zëse në klipin e radhës dhe projektin. Falem ndryshum. Falem ndryshum që ishe pjesë e jona. Nërësi është i imja. Edhe imja pashtu. Po